Sot do është një ditë e shajtë, është pavarësia e shtetit Kosovës, dhe ata të cilët e kanë shpoll, ata të cilët e kanë bo luftën e shajtë, e kanë udhëheqë, dhe në periudhën kohore të luftës së UÇK-s kanë qenë gjendje edhe jetën tallon çdo ditë për me ardhur deri këtu ku jemi sot. Mjerisht sot unë kam vërejtje për shambull se nuk u përmend lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës në ceremoninë e parakalimit të FSK-s nga udhëhecit e institucioneve të Republikës të Kosovës dhe mendoj që është gabim i madh dhe nuk u përmenden njerëzit të cilët themeluesit e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe ata që e krijuan edhe shtetin, e lexuan edhe pavarësinë, shpallën e pavarësisë së shtetit të Kosovës, që padrejtisht po mbahen hog, domethënë ne këtë ditë të shajt për secilin shqiptar nuk u përmenden. Mendoj se ky sot kjo që organizohet këtu dhe do të festojmë bashkë me ta që ata ose ne festojmë për ta, sepse ata do duhet të ishin këtu, do duhet të vazhdonin me punën e tyne, edhe në për institucione, po edhe në familjet e tyre dhe në farefisin e tyre, sot pa drejtësisht po mbohen atje, na po bojmë përpjekje ta qojmë, ta përqojmë një mesazh që ne si popull, ne si institucionet duhet të jemi vendeshëm dhe të kujdeshëm dhe të dhëmë kontributin tonë që mos të vazhdohet tutje bon spektaklet e tila dhe qëtë ndërpritet rruga e tendencave për të barazuar luftën e pastër dhe drejt të ushtrisë shqiptare të Kosovës me gjithë ato që ka bo Serbia dhe policia serbe në Kosovë.